أشهد أن محمد رسول Emrin Allahut të gjithëmëshirshmit, mëshiruesit, falënderimet i takojnë vetëm Allahut, fuqiplot, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëzën të dashun, jemi me kapitullin ndalimit të bajtjes dhe qumës fjalë. Me morë me qu fjalë, me i fut njerëzit mësherë. Babu të ahrimin në mime, wahje naqlu l-kelami bejnë nasi, ala gjihetil ifsad, është për cilja e fjalëve midis njerëzve, duke i prish ata me njëni tjetrin, duke i fut shërë, me njëni tjetrin. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, hammazim mashaa'in binamim. Në surën Qalam, Allahu i thot profetit sallallahu alaihi wasallam, fala tuti'il mukadhibin. Mos i nijo, mos i bind atyne që përgënjeshtrojnë. Edhe jep disa cilësi të këtyre duke thonë hemmaz, person i cili shkon duke përgoju njerëzit me sha imbinemim, gjithashtu ba dhe qo fjal duke i fut sherrin midis tyre. Gjithashtu në surën Kaf thot Allahu subhanahu wa ta'ala, ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Njeriu nuk e thot një fjalë vetëm se ka dy engjëj, Raqib dhe Atid, dy engjëj të cilët i shkruajnë çdo gjë që ai fol. Pra nëse është fjalë e mirë, e shkruajnë për të mirë, e nëse është fjalë e keqe, edhe nuk ka Nuk ka dhenë për t'i thonë fjale mirë, kur robi ba qo fjalet njerëzve dhe anasjeltas, duke i futë më shërë me njoni tjetrin. Nga Hudhejfe, sahabiu i nderuar radiallahu anë, kala Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam, la jedu khulul gjennete në mamë, thot i dashmion sallallahu aleyhi wasallam, nuk hy në gjennet i person i cili ba e qo fjalë duke i fut më shërë njerëzit. Nuk hynë gjenet, transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimin. Nga sahabiu i nderuar Abdullah ibn Abbasi, Allahu qofti kënaqur me te dhe me babën e ti Abbasin, gjajnë e profetit sallallahu aleyhi ve sellem, thot I ditë për i ditësh, i dërgumi Allahut sallallahu aleyhi wasallam, mërë bi kabërejn, kaloi pran dy varëve. I ditë për i ditësh, dhe thot, i dashmion sallallahu aleyhi wasallam, innehuma ju adheban, ata të dy, pra këta dy që janë varos, këto dy varë, janë duke u dënu. I dashmion sallallahu aleyhi wasallam, nuk e din të fshehten, por se vetëm se i vjen shpadhja prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Wa ma ju adhebani fi kebir, dhe nuk po dënohen për i diçka të madhe. Nuk po dënohen për i diçka të madhe. Këtu kanë thonë dietarët, ose ata nuk e kanë konsideru si gjëtë modhe atë vepër që janë duke e bo. E kanë marë lehtë, s'ka problem, gjo e vogël. Nuk i kanë vënë rëndësin që duhet. Ose nuk ka qenë aqe modhe sa që nuk kanë pas mundësi me urujt. Jo, kanë pas mundësi me urujt prej saj, me ju largu kësaj vepre të keqe. Pra nuk ka qenë e vështirë për ta që ti largohen. Kush janë këto dy vepra? Wa ma ju adhebani fi kebir, dhe nuk po dënohen për i diçka të modhe?
Bela, innehu kebir. E me dëvërtet, ajo është e madhe tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra, e konsideroshin si gjatë vogël, mirë po tek Allahu, ka qenë e madhe. Kjo është si puna hadithit profetit sallallahu alaihi wasallam, kur nën e thot, noshta i fjalë të cilën e thot robi, i fjalë goja është. Nuk jam merr mendja se kjo fjalë do të arri atë që arrin. S'ka merr mendja. Mirë po me këtë fjalë ai zemron Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, futet në zjarr xhehenemit 70 vjet. E noshta i fjalë që robi e thot, mirë po me te knaq Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk jam merr mendje që kjo fjalë të arri atë gradë që do të arri, e ngren Allahu me te gradat larta. Pra i fjalë goja është, mund të zemrosh Allahu subhanahu wa ta'ala me atë fjalë, edhe ti e konsidero si diçka kalimtare, mirë po zhytesh në zjarr xhehenemit 70 vjet. E noshta një fjalë vogël mund të jetë me të cilën ti kënaq Allahun subhanahu wa ta'ala, edhe të ngren Allahu me te grada. Amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namima. Njoni prej tyne, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, bante dhe çonte fjalë njerëzve. Sa filoni për ty kështu, e boni filoni kështu, e shkoi atje tha kët, mërë kënjoni që ke tjetëri, mërë ke tjetëri që kënjoni, dhe e sa i futë më shërë, edhe indanë mi disë vetit, ose në është ta mund shkejnë edhe të vritën me njoni tjetëri. Wa emmel akhar, fe kene la jes të tiru min boli, kurse tjetëri, kur urinonte nuk urunte. Ka regullat e namazit, është që robi duhet marri abdesë. Gjithashtu duhet ta ketë rrobën e pastër. Kur themi ta ketë rrobën e pastër, nga ato ndytësinat, kush janë ndytësinat? Jashtëqitja e rrobit. Qoftë urina, qoftë nevoja ose e vjellmja. Pra duhet që rroba të jetë e pastër nga këto gjona, jo pluhuri, balta e këto. Ai është pislik. Por se nuk të ndalon ty që me fal namazin, nëse rrobën tatë ke baltë. Ama në qoftë se ke urin, nuk të vine mazi. Në qoftë se ti ke djeni për te. Pra robi i lipsat mos me ubove zveslin nga janë, po edhe mos me nënglizhu veten e ti nga ana tjetër. Pra truhet, kur kryen nevojat personale njeriu, duhet me urujt. Në mënyrë që ta ruaj robën e ti dhe ta ketë të pastër për namaz. E përsërisim që robi nuk duhet me qenë vesvesli. Thjesht duhet me urujt. Nëse sigurohet se ke rroba ti ka ne papastërti, i ka ra nevoj ose urin, atëhere let i ndroj ato, në qovë se është i siguru, ose ndryshe nuk është e nevojshmja. Mirë po ky që po u dënon të në varë, nuk urun të, e në nglizhon të vetën e ti, duke bo që të ke rroba ti të kishtë papastërti, pra të cifloste me urin ose me nevoj dhe nuk u pastron të. Natyrisht, kur ti robën nuk e ketë pasër, nuk të vinë asë namazi. Thamë që prej kushteve është abdesi, prej kushteve është edhe tjetë roba e pasër nga këto në dytësina. Pra, ai nuk e run të vetën e ti nga urina, dhe kjo u boshkak që ai të dënon të në varë. Pra, i dashmion sallallahu alaihi wasallam na ka përmledhur në këtë hadith dy gjunahe. Njëri është kur robi ba e qo fjalë duke i fut më shërë njerëzit me njëni tjetrin, edhe e ka dënimin qynë varë. Pare se me dalë ditë në kiametit para Allahut subhanahu wa ta'ala, por se dënohet qynë varë Allahu me madhnin e vetë në rujtë. Në qovë se do me folë, fol në i fjalë që ti të kesh mundësi me i pajtu dhe me i puq njerëzit me njëni tjetrin, e jo me i fut sherrin, e me i nda me i largu njerëzit nga njëri tjetri, sepse është përgjësi e madhe para Allahu subhanahu wa ta'ala. I
dashmion sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër të cilin e transmeton Ibn Majah thot: Njeriu më i mirë është ai i cili kur e shikon atë të bën me kujtu Allahun subhanahu wa taala, kurse njeriu më i keq është ai vrazhdi, ai ligi, ai i cili shkon dhe përçon fjalë midis njerëzve. Prandaj vllai dashun, duhet me pas kujdes, nuk duhet me nënlecu robi gjunahet, se në është një fjalë që ti mund ta thush ose një vepër që ti mund ta bësh, edhe nënlecon, nuk ja vjen men se çfarë grade mund të ketë kjo fjalë ose kjo vepër, mirë po vehet vetja jote në rrezik ditën e kiametit, Allahu me madhnin e vet na rujt. Prandaj dhe i dashmion sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër thot: Shejtani i mallku i ka humb shpresat që ta adhurohet tek ju, ta adhuroni, por se përfiton dhe mundohet duke u fut sherrin midis jush. Pra, kjo është vepër e shejtanit i cili don me fut sherrin dhe të keqen midis njerëzve. Vëzën dashon, do ndalohemi pak dhe të kapitulli i zulumit. Edhe kjo që folëm, me ba me që fjalë midis njerëzve duke i fut mshar ata, bën pjesë ke padrejtësia ke zulumi, sepse nuk ka zulum më të madh se sa robi të adhuroj tjetër kënd përveç Allahut, dhe nuk ka zulum tjetër kur robi shkon edhe i fut sherrin njerëzve. Çfarë thot Allahu subhanahu wa taala në librin e tij famëlart: Wa ma lidh-dhalimina min hamimin wala shafi'i yuta. Zulumqarët ditën e kiametit nuk do të kenë ndonjë që t'i majë afër, as që të të ndërmjetësoj me ta dhe t'i pranohet ati ndërmjetësimi. Imagjino kur ti ke një hall i problem, munohesh që të marrësh i personit të cilit i shkon fjala atje ku e ke ti problemin. E si i bëhet halli ditën e kiametit kur ti nuk gjen asnjë që të ndërmjetësoj ose ti lutet Allahut subhanahu wa taala për ty? Dhe kështu është zullumqari. Dhe në një ajet tjetër thot: Wa ma lidh-dhalimina min nasir. Dhe nuk do të kenë zullumqarët në një që do t'i ndihmoj ata. Nga Jabir ibn Abdillah radiallahu ta'ala an, anë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam e kal: Ittaku da'wet el mazlum, fa inna dhulme dhulumatun jevme el qiyama. Nga Jabir ibn Abdillah, sahabiu ndëruar, transmetohet se i dashmion sallallahu alaihi wasallam ka than: Rujuni zulumit, sepse zulumi do tjetë ersina ditën e kiametit. Wa taku shuha, fa inna shuha ahla kemen kana qablakum. Dhe kujdesuni, ruhuni prej kurnacrit, prej shtërëngimi dorës, prej mos dhënjes, sepse ajo i shkatroj ata që kanë qenë para jush. Nga Abu Huraira transmetohet se i dashmion sallallahu alaihi wasallam urdhon e thot: La tu addun al huquqa ila ahliha yawm al qiyama hatta yuqada lishat al jalha min al shat al qarna. Ditna kiametit keni për t'i çu të drejtat që ja keni hongër njerëzve një. Do t'i lani ditën e kiametit. Dhe i sa thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, edhe dashi pa bri, dashi shyt, ti mori hakun ati dashit me bri. Dhe i në këtë grad, kafshët dhe i lajnë haqet me njoni tjetërin dhe do bohen dhe. Kurse njerëzit, asi është puna njerëzve, nuk është e kolajt. A ditë kur ai mos besimtari i shikon kafshët duke u bo dhe, do thot: Ja lejteni kun të turaba, ah si kur edhe unë tisha
dhe mos të dënoja nga sikleti dhe nga dënimi që ai e sheh parasysh. Pra robi, punën e ti nuk e ka të kollajt. Pra ne i duhet me urujt. Se ditë në kiametit, ke për t'ala hakun, çdo kush e din veten e ti. Nëse e ka me hak me mori gjo, apo jo. Nëse e ka me hak me thoni gjo, apo jo. Pra ndaj, duhet me pas kujdes, sepse ditë në kiametit, ke për dal për Allahut subhanahu wa ta'ala, i gjvesh nga çdo gjo. Nuk ke për pas me vete, vetëm se dy libra. Atet punëve të mira dhe atet punëve të këqija. Prandaj, shiko robi se çfarë është duke shkruajt ke historia vet. Je duke shkruajt. Edhe ditën e kiametit ka për t'u hap dhe ka për t'u lexu ky libër. Iqra kitabek kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Lexoje librin tat, të mjafton ty vetja jote për gjykatës. Pa imagjino, në qovë se ti do të hapësh i liber dhe do të ledzosh pun të zeza, pun të këqia, qarë do menosh për këtë person ti? Këj pas ka qenë në thenonç, robi keq. Pra robi do të vi ditë në kiametit, do e ledzoj librin e ti dhe të mjafton kjo për gjykim, për të pasë se qarë ke boti dhe me se qfar pune ke dalë para Allahut, subhanahu wa ta'ala. Kur i dashmion sallallahu alaihi wasallam ishte duke qëndruar në vendin më të mirë, në malin e Arafatit, në kohën më të mirë, në kohën e Haxhit, në vendin më të mirë, në Mekën, e nderuar atje ku është edhe shtëpia e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe u foli dhe majti hytben dhe foli pa njerëzve, u përmendi midis këshillave të shumta dhe një gjë. Ala inna Allaha harrama alaykum dima'akum wa amwalakum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha. I thotë dashmion sallallahu alaihi wasallam, Allahu me madhninë vet e ka bërë të shejt dhe ka ndaluar cënimin e gjakut tuj, pasunisë tuj dhe nerit tuj. Pra janë gjona të shenjta. Është pasunia, është neri dhe gjaku, janë gjona të shenjta, të cilat Allahu subhanahu wa ta'ala e ka ndaluar cënimin e madhërimit të këtyre gjonave. E ka ndaluar gjë të tillë. Nuk preket pasunia e robit, as neri i tij, as gjaku i ti, ashtu si kurse ka madhërim dhe shenjtërim ajo ditë, ditë Arafatit, në muaj që ka qenë muaj i Dhulhijhes, në kohën kur bëhet haxhi, vizita e Kabes. Dhe në një hadith tjetër të cilin e transmeton Ebu Musa al-Ash'ari, dhe me këtë hadith po e mbyllim temën për sot, thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, inna Allahe la yumli li dhalim hatta idha akhadhahu lam yuflit. Allahu me madhnin e vet i jep kohë ati zulumqarit, e afatizon atë, e len për një farë kohë deri sa kur e merë nuk e len ma, nuk e lëshon dënimi Allahut. Dhe lexoi i dashmion sallallahu alaihi wasallam fjalën e Allahut ku thot, كذلك اخذ ربك اذا اخذ القرى وهي ظالمه ان اخذه اليم شديد. Dhe kështu është dënimi i Allahut kur zbret mbi një vend zullumqar, me të vërtetë dënimi i tij është i dhimbshëm dhe i madh. Elusim Allahun subhanahu wa taala të na ruaj neve nga zullumi. Elusim Allahun subhanahu wa taala që të naruaj neve nga zullumqarët. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala të naruaj neve nga dënimi i tij. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që neve të na falet, na mëshiroj. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na begatoj me mirësitë e tij të pafund. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala
që ti bashkoj dhe ti pastroj zemrat e muslimanve, elusim Allah subhanahu wa ta'ala që ti aletsoj halët, problemet, brengat, sprovat muslimanve kudo ku janë, wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.